Do na bujna bismillah shumë të na. Bismillahirrahmanirrahim. E blina veç mas 167, edhe e blina veç W167. Me qëto, kemi ja qelë valvulat kur ta ka. A ja ki vnua? Po. Som, somza. Somza që sa Ka marrë molle me hongër, Që ja nisa ja hudra mu po. Kejt e ndrume, karbon kuptohet. Dhe i ditën që ja kom nis me vozit benzin, se kom kuptu që jam të hup. E qëta është i kur hypin dizel dhe kuptej so keq jam. Mos i beso syve. Erdha. Mo, se, po ma si. Ej, a je budallë të jashtë e do. Përshëndetje, sot e kena një kamerman ma special. Qaj, jo ma special, po për herë të parë, kamerman gjysh dohet. RTK e ka ekskluzivitetin. Tash kena ardhë te autopjesë Bajrami. Ore, se isha krom, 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 po jo mo krom. Qëto me kysmet pe bojna të zezë, do aspua më ja qitë, se edhe plesh kanë thonë për para po ma mirë. Dhe sa do laj plakti tha, edhe për masë po mirë, po s'lishe. Mara ki që të forë ki lafë. Unë e munova pak a shumë me spjegu që ka me ndodhë sot. Është ky grill, kam me vendos i ri, ja lëna surprizë me po dizajnin se çfarë. Siç mund ta shihni, vetura është në S-Line model, edhe vetura me shumë fat është benzin. Dhe më thonë që ka me ndodhë këtu, kam një vendos daljet S, që i bje të metalta, që të flokë të mira i pas. Për me. Po, valla. Që se mi kanë lyp në për salone, mi kanë lyp për farë. Po. Dhe në për rasar mi kanë lyp. Po, a? Edhe dhurata dura i ka qështu. Çfarë dhurate? Si do të dhurate dorës. Po, qashtu, po. A hina pak mrena këshirum çka ka çka s'ka. Po, na bujna bismillah shumë të na. Bismillahirrahmanirrahim. Kjo është zona e punës, ajo ku na veç bujna shëndrimet tona. Edhe këtu do të thotë është, siç e shihni, dizajni i autopjesë Bajramit, i cili shumë shpejt ka me u ndryshu prap. Çka shet më shumë? Mercedes, BMW, Audi, ta hikëm çit pyetje, qysh në fillim ta hikëm gajle. Shumë shesëm Audi. Po nime. Mercedes, Audi, BMW ma paka? BMW porosit online janë shumë, a unë shka modifikoj këtu mbrana në lokal, Audi, Mercedes është të me ruse. Okej. Hey, a mujna m'ja nal muzikën dhe mos na qet problem gema? Po Enrique! Roberto! Që shefi këtu? Shefi Që kjo? Të rëtë Që? të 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 gjithmonë biznesi mbi të gjitha. Kuptohet. Që kjo? Zdalla në njëjta. Ja, like, kjo është shefi. Përshëndetje. Përshëndetje. Një shef. Sa Na, po është jemi me lujt orë. një lojë, po gjithmonë po shkruaj ka. Ha, cili të... Po, vallai. A diçka është interesant, që ndoshta i shkon interesante me cek. Që kjo është braniki S-Class Maybach 223. Që kjo që tash për momentin është në zbritje, nëse s'gaboj 1100-1200 euro. Që kjo është GLE. Do të thonë që kjo kërë kushton mastiri në Kosovë 80.000 euro. Që kjo mastiri në Kosovë është 48. Që kjo është më i shtrenjtë se që kjo. Qysh aset rrethin ti kësaj? Se është ma i nalt me demek. Jo se di. Ama pjesa do të më konë e njëjtë si për kupe, si për normal, a? Për këto e kom fjalën. Për GLE 167, jo, nuk besoj që është. Jo, a? Se na e blena veç mas 167, edhe e blena veç W167. Po, është një si C292, diferenca qëtu të qëtu harkurët, ai okej, ai thjeshti nuk i ka, ose SUV-a se ka, kurse kupeja i ka këtu. Që është interesant, realisht. Çka na zbulu është që ka modele që janë AMG, bash AMG 63, kuptohet 4.0, po i bën edhe braniki i tuning, që është shumë e çuditshme. Jo krejve, po disave, që s'do të ndodh, po ndodh. A po thu është kopja e mirë, a Po besoj që edhe ajo luan rol, pse materiali, për shembull që kjo luan rol, sa gjatë ka më qëndru ngjyra besoj, edhe sa shpejt kanë me i dalë ngjyra këtyve. Okej. A normal puthitja. A po do me po qatë parkierën e vogël? Po qysh jo? Na s'na prej kur gjon kja, kere krejt stok për fabrikës është. Na qështu i thujnë edhe qpis. Që, me qëto, kemi ja qelë valvulat kur ta kallë. A ja ki vnua? Po. Kjo kur të kallët e bën një fazhur me pak a shumë si saksofon. Tash më është mja. Tash më është mja hop, dhe që atë rusë edhe më njerë. Shumë i fort. Toka! U ka një djalë i ri, u ka një djalë i ri, thë ke kinë të mu pi deshin pjesë, tash ai i bëj sigurt. Që është u stava ja kish hus shumë, a? Ku, ku... Pjesën e ka lysit karbunin. Ki pjesët e mus. Pa me që që po kanë 4 orat. Ku, ku, më zvet. E që qëto, nëse s'pe di sa po doket, qëto doket edhe rena, po. Si renat e flia, nëse i qet në tepsi katrore, a ki pa në e konë të qitë fli në tepsi katrore, që kjo ku ka ide biznesi, ha? Po, si se, ka për që shitojnë, edhe asi që i preshmin të në here, me kës që i qeshmi për mi. Me hudër me kës. Som, somza! Ah, somza që sa sa Ka ka marrë hongër! molle me hongër, Që e. ja nisa ajo hudra mu bo pak si e kaltër. Që tu mund është me po, që ky grilli është i marum në italian, a e ke po e kanë rresh një vetur, a ja kanë vendos një buton. Po? Edhe qaj buton të vetmin përdorim që e ka, i thënë livatin nëse s'gaboj, i bje qelma rrugën atë. Po? Kishe hec, ik, mos shë. Ajo veç për dritat gata është, me bo blink. Në Gjermani i thënë kloshall këtyre njerëzve, po në Itali i thënë ekspert. E, klosharën zi? Policia u noli, tha du të m'javnu tabelën, edhe dojt përpara dhe që një vend ku m'javnu. Edhe e po që Probleme s'mon, ka alfa. po, e po që s'mon, tha, prosit e njasit të këforit, po thash, ma noj senzorin. Tha, diçka tha, hes më sëmna. E, do më thonë, s'ka probleme lona aty, a? E, jo, Pas ka thonë polici. polici ka thonë që s'ki qa i bën. Ai i din senet. Po, besoj që po. Ama që kjo pjesë është komplet fabrikat, a? Kejt e ndrume, e ndrume, e, karbon kuptohet, e, dyrt janë të vetat, Po. dyrt si kena prek, qëtu janë kejt karbon, kjeri është ullë 5 cm, ju Me- ka hek me springsa. HR më duket e kom HR parë springsa, po. E, ju ka hek zvushniki i madh qëtu, ju ka hek zvushniki i shartabllës, ju kanë hek domethënë krillat komplet, do mbulesa që janë konë e, në kipek për mas, që i bjen 27 kg që ky kera më i lehtë. Pak a shumë unë kur të vizaj. Unë sa kur... Në sabah, kur të kryin obligimin. Unë e, për ata që i hikin kështu shumë kila në kerr, e di çfarë qëllimi kanë, çfarë qëllimi ki ti se. Unë e drejt me kallxu, e kom bo veç me kallxu që Di me e kila. po. ka një herë, ka shumë modifikime që i bon veç pse janë pare që atë. Po. E, mendoj që që kjo është arsyeja që na e kena bo këto. Me kallxu, Qa është e mundshme? qa është e mundshme kur parja s'këqyret, se veç downpipe për shembull i kësaj, i kishme nrejs në është i komedi cokere. Se downpipe, straight pipe kanë hi 2500 euro, që kërkush sot i vënun ditë sotit, se A i mund keni është maru, a i keni ble? E, kanë ardhë, downpipe është maru në klin, komplet Po, a? custom made në Kosovë, made in Kosova, e gjysa prej qëtu i vjen, Po. ka ardhë prej furnitorit tonë atje në Kinë, me pulp, me nalë, me shlu, që edhe nëse tu vozin në qytet, me nalë shoki që s'ki nevojë në qytet me jap gaz. Deri ditën që ja kom nis me vozit benzin, se kom kuptu që jam të hup. E qëta është i kur hypin dizel dhe kuptoj sa keq jam. Po në varet edhe pe stilit vozit me se edhe çfarë preferenca ki. Na po bëjna pak hajgare se Po, që? dizeli nuk është Stili vozitmës, nëse s'gaboj i shkruan dikon çto P0, Po. Dhe më dhënë gumat janë sa ma shumë që nxehet, qaq ma shumë u kop. Është, nashtë e din, kush i grup e ka një si kjo, ta janë prodhues për pjesë Ferrari. Po, ama ata e kanë 2.9 motori. Po. Na e kena vish 2.0 benzin, për momentin është 335 PS, po shpresojmë deri në 350, nuk është veturë që ka mu shty në shpejtësi, është veturë që është bo për qef, Po. me pak fjalë. E, Edhe qaj motori i këtina, qaj 2.9 që V6, shumë është e, Ndoshta- motori i mirë. Bile bile është motori i Ferrarit, Sakt. i Kalifornijës, veç që kanë prej dy cilindra. Sakt. E qysh bëhet që ke prejera e cilindrave? Se sprejta e kështu premja, po veç bëhet ridizajnimi me 6. Po të re, ridizajnim se nëse u kon vërtet, Po. ato kanal ose ato muret mes cilindrave, Po. ata janë të hollë, Po. është aty me prej edhe me lon si mur i fundit, ridizajnohet, ama në kompjuter aty tani e prejnë, i hin cute. Se ka pas shumë fjalë. Për shembull F80 ose F30 që është seria që është shtyhet Alfa. Ajo që e kom vrejtën e që unë vetë kom vozit F30 diesel, edhe sa është vozit një shok joni shumë i mirë, vozit G20, motor diesel dhe benzin. Edhe e vrej që Alfa Diesel dhe benzin. Të dyja ti. i ka. A dy kerre? Po i ka dy vetura, njëna në dizel, njëna në Ka dy benzin. motora. Jo, Po, me pas çfarë. dizel, po, benzin. E vi që bën switch. Edhe e vrej që dizeli i tina, dhe më thonë, e ka timonin ndjesinë e ka shumë ndryshe. Normal, benzini e pak pa ndryshe, se fuqia shumë e madhe. Po e vrej që Alfa është e lehtë në timon, pak a shumë si Porsche-ja, Ferrari, E, po i pak lëvizje ik vetura, e, shpejt ik. Gjermant e kanë pak e, ma e dojnë perfeksionizmin, që me Okej. mujtë se cili mi hyp, mi gra, pa ndodhë diçka e papritshme. Okej. E, te italian talojnë pak ma shlirë, ti do me thonë shumë ma lehtë e ki me bon desh me naj kerr italian, se sa me gjerman, se qashtu e kanë këta din, edhe pse mundohen me ESP ofa, me ta dhonë mundësien. Ndoshta na kallzon dikush qysh e ka emnin në italisht, ajo fraza që e thujnë, knatësia e të mos bërit asgjë. E kom një qëto. Tutti i momenti della tradizione per la momenti. Qëre se shikues të nderuar nuk e din hiç se nuk u mujt me xhiru i kum vnu fellnet, i kum vnu edhe gomat. E që e tha ky kolegu im, edhe këto janë P0. A janë e-tron design, a më duket mu. Bravo. Për me. Kamerman, se nuk e rroke qëto. Bravo. E-tron design. A një dhe qa tha? Po një me, se mikrofonin këtë e paska. Qëto janë fellnet e e-tronit Q8. Okej. Se në fillim e ka pas emrin veç e-tron SUV, Po. ndërkohë faceliftit ja kanë bo Q8 e-tron. Do më thonë, edhe baza më duket është e A njëjtë. disa njëri do m'ja vnu volonin e e-tronit vetura normal. Nuk e di a janë të mujt m'ja vendos ajo, e ka një volon 3 ajo me do farë susta sikur RS5 që i ri, edhe këtë jënë bo marak m'ja vendos ato. okej. Ajo është full black design. Këtë është interesant, po nuk e di a të i vendos dikush. Okej. Qa ta timona. E qa po duket ty? Shumë bukra. Se do thanë e, do thanë u, do thanë mm. Unë e kom pa që të fillë, të vendos me një veturë të ngjashme, edhe ata kanë bo diçka pak ma interesant se ti. Okej. A pishe që të vija qëtë? Po. Kjo mund më bo me uli me uh, neon color. Po. Edhe ti normal, më është me zgjedh neonin tën, mm -hmm. bazë ngjyrës flokëve, ndoshta kishe shku me të verdhë. Ma kasari. Edhe natën me dalë do farë cinematic shots, këgja interesante. okej. Ose si syzat portokallta. It can be very interesting. Për shot më është i shkon interesant, ama kështu me lon Kështu s'kuptohet. Ideja, jo, ideja për me u kon me lon sa ma stock. Okej, fellnet ju mënu mi janë ndryshu pak, thash mos qesin bash njëjta. Ama edhe kur i kom pa fellnet, i kom pa nëpër e-trona dhe thosha, okej. A di se gumat e trash, ata Me e që kanë it stands out, a vëden? It looks different. Po, për që ata se janë edhe e ET-jen, se di sa thot ky far kodi. Po. A din kjo plaka ku vënohet shtrafat. Po. E ki ma mrena edhe ma jashtë. Okej. Ky është i SUV-ës, mi pas vnu une fellnet e A6 që i ka 21 86 Po. i çdo është edhe distancera me vnu. Veç që me për mbri me ra nivelin. kështu. A ky e ka pe vetë, do më thonë sa si kum vnu. Okej. Edhe janë ma gjona, edhe menova thash me po ma interesant. Tu e pas parasysh që ngjyra i ndrohet, se në të bardhë, në ngjyrë të bardhë nuk po tokën fellet krom çaq mirë. Edhe dere më e qele alfës ja ke lonë. Jo, be, a, që kjo nuk tolerohet. Gjyna do të më kthy me po tash kerrit. O, pasha robe sa gatova ku. Kamën. Ali bese ku më tu. Po, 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 be. Pasha zotën sa gatova. Shumë ka këcy. Se i ftoft kesh. Për qëre, qëre, shembulli. A, drejton. Shembulli. Që zaman? Kështë mora profesionist me veti. Qëre, shembulli ma i miri, man. Si të kjerët, pse s'bërë mi dhonë zonë kur është i ftoft. Që, a pëshe ku më shumë dhimti? A i kerro, njerë thot po, tani thot jo. Kështë ata dush me nxe njerë, duhet me bo pak zgjatje, tani mi ja fut sprint. Që shto dhe kerre jo do. Mos harroni. Kush 1600? Që kjo? Për një me a? Nëse, kuptohet që vozit jone. A, okej. Se unë vozitin veç në 40. Jo se edhe mu po vetin sa po harxhon. Valloj, deri tash ti një rezervar e kum harxhu këtu, i kum po 650 km me 65 litra, do më thonë 10 në 100. 10 në 100 i ka harxhit, a gjoshe, çfarë motori ka? 3.0 benzin. 50 të FSI e ka modeli, a? 55. 55? Po. Ah, okej. Kuptoj që tash na jena në rrugë, si që sheni në rrugë Publike. publike, po vozisim drejt një rruge më Të mbyllur private. të mbyllur private, që tash e ki gazin, bojnë ato farë, që thojnë shtyve? Puff and pangs, po thonin këta tri. Ah, va, va, va. Shumë bëzhurën po bën. Është dasht me bo stage 1 plus, Po, okej. edhe me shlu pupsat. Se po i kërcet diçka këtij djalit për mas, nuk di ç'a u bë. Alfa e kish një të mirë që nuk po shteke shumë pupsa. Okej. 305 V5 i ka? 335 për moment. Ta shka është ajo e ajrit, ajo air filter, do të mi u vendos një si ajo, për mi jap Qelta? Pa... Po, sakt, e hapër, Ja. e pa pat katrurin. Po, pa kornizë. Edhe besoj që qajo kam në animu me rrit pak. Edhe Po tani kur shpresoj. ta lëshon, kur ta lëshon ti gaz, më bu pof peng edhe përpara, po. Po, sakt. Edhe pse jam shumë marak në vetura supercharged si në Amerikë. Po be, pak mja thyj pak, mja ndru pak. Kam qef. Ata e ki po kur ti munojnë që bojnë si maca, ato Au. maca që përlara, dhe... Qashtu. Bash ashtu vallaj. Po? E thonë që si pas gojdhona, bashkia Kukës, e thella kjo, s'ta rokti. A dënajnë bashki Kukës që ja pa thonë punëtorës në gojë. Sa të gjithi! Ta i vetmi kryetar tha që e la punën si mbret. Si mbret i vërtet. Po, ku më ka bo, më ka bo një grue, më ka nolë në rrugë, më ka nolë. Edhe tha, e ka po... Por zota dizel e pas tha. Pos, bëba jem, tha një qësi. Bëba jem, tha. E, unë se nola, nuk desha me ndërprej. Edhe desha mi kallëzu që nuk e ka pos, bash qësi, po pak ma tjetër. O qësi, be qësi, qësi, tha, Alfa Romeo, tha u kon. Tani kur u nisa, o desh pak mi op gaz, mi kallëzu që... Po, qasi. Qasi. Po. Ama kuptut kjo është rrugë rurale, jemi me një fshat quajtur Varësh. Në Varësh Ndesim. ka shumë vetura të shtrenjta. Po, a? Është një pi fshatra me mas shumë të biznesmen në Kosovë. Edhe Respekte. këta janë mësu do me thonë me një V12 ma shpesh se ata të bilicit që marrin ajtë pastërt. Okej. Shots fire, bam, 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 bam. Po e kam një shok temin që të vozit Lamborghini Huracan Që tu, a? edhe të hyp qëto. E O, nejse, ai ka sistemin lift, garant. Nuk e di, A ka be, lift? a funksionon këtë na? Po, po, ajo veç është e çon kerrën. Okej. Ajo për garazha, për sena është. Ama nuk do me thonë që e ka secili, ajo është opcion ekstra. Opcion ekstra. Ama jo be, nuk është, nuk definitivisht nuk është normale me hup njeri mundësien me vozit benzin. Është diçka e jashtëzakonshme kur quhesh dillën me kosit barin, edhe vjera benzin, edhe është diçka Knaqsh, be. e bukur be. Kujsi atë janë si kosovar. Në fillim duhet mi pak tashpërt. Po nëse na një mrena, ta jop mi butën. Edhe bofsh me na kis njerë të rëqedhësh. Ta i ki punë me bateriti? Me bateri që i ki punë? Mirë, 68%. E këshmi pika një donë. A do një kujsi? Ja. Që kne ka funi vëre. Alfa është prish. Janë të Oh dokumentu. no! U prish. Kjo ku ka për thumbnail. Ja si prishet kerri Alfa. i Fidanit, Alfa. Dje më konë rrugës për Gjakov, ku më ra me një grup shumë të madhe, me një F30 kesh. Shqyru kon qesë, mu pas kon qesën ishe dal. E ty pse tiri Nasrit? Se... Qysh është aja... Thira ty po e thira teme, qysh është aja kupton. A di çka më ka ra në mendje me? Kur e kom po videon tonë të parë. Po. Okej. U kon diçka për që të punën e dizelav me modele të ndryshme dizela, nëse s'ga bëjnë, ndoshta ti e din qartë cila u kon një shumë virale që ka pas shku. Edhe thësha që kjo farë filozofi. Para menoj që kë, mja nis me full, njëjtën stil që full për vetura, mja nis me spjegu qa është dallimi mes përtocit edhe dembelit. Po tani tash garant ma shumë merr dislike se like, ca to nuk e bën. Jo be, po problema me bu video për vetën. Po thua, edhe ti e për taca. Që kjo sikur pordh që për helmi. Shumë e rrezikshme. Ama jo pordh, po pordh. Po dhe e musht. Kështu, si me shkun... Kjo, edhe pak më kone fort, kjo botë e lakt. Shkon ka. Gjiri vjen, që vjen në gjermanisht? Tite. Tite. Astrit filozofi ka orë koha me pushu edhe me këshyr qa të ndodh me Qa të ndodh. Audina Gjash. Ajna ready, ha? Ajna ready, ha? Më si beso syve. Erdha. Mo, mo, mo se, po, po ma si në gjomën aj ka. Kuku. Kur të më në 3, 5, 6, 3. Logon kemi javnu vetë, me sara. Oh, yes! Që me shku me për mas që tash? Mos këshër njerë. Hajde. Mos këshër njerë. Kamera kape ti pomjen. Hajde. Mos këshër, mos këshër, mos këshër. Këshër, këshër, hajt, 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 hajt. Je t'aime. Oui, je t'aime. Veç e gëzovsh, brut. Kakao që dora. Respect, my friend. Ish pak, ish pak, ish pak, se. A ba e sis brutal, a? Shumë ku kanë të forta. Mega gal. Kejt ma thej. Sot kë ka dita e Audi, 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 hajde me vnu logon bashkë. Hajde. Eri logot edhe provoj cila pi bën me ran. Që kjo, po mendoj që nuk është. Se pak ma e madhe. kjo Po, do me mi testu me ran. Jo, jo, po du mi atë qëllu me të parën. A, po do me ja qëllu. Oh, my friend. Qëtu po du ku A, kanë po më duket, po më duket ka po diçka kë. Që të ngjashme ku kanë. Një, also, also, e, Also, e, Entschuldigung, e, Entschuldigung. E, Në shqip, në shqip. po thu që kjo është na? Po provoj, që kjo po më duket që është, po provoj ti. A është kjo e duhura, apo jo? A ja ka qëllu Astriti, apo jo? Që kjo më duket. Hajde, bëm bismillah. Me bismillah. A, my friend, po më duket që kjo është. A, va, va. Në fund kemi mshu tani se s'ki qa bën. Mshoj pak. Bravo, bravo, bravo. Edhe pak. Edhe pak. Që qëtu? Qëtu? Qatë, edhe pak. Edhe që të gusht. Sa të e ko, a? Pa me 3 metra në atë e mund të unë pak. Oh my god. Asaj në fund e thimi u stoli, më se po mërë. Kakao. Ej, tash më është me pa pomin e finish. E gëzavësh but. Kejt ma thej, pasha zot që dora dhe një. Apo vrejna që ma thej? Edhe një për mas, Që kjo ma thej, kur ma kopi durën, pak më shqetësoj. Ty me pas vetë, a i kishe vnu të zeza a krom? Po mas ti s'ja këna bo Chrome Delete, Bën Krom edhe delete që kjo ka mu bo. kush? Që kjo? Po, Veç anash edhe qëto budu me lon, okej. për shkaku i Fellna. Fellna, po. Që i bje ma mirë mi alon Chrome. Po unë po menoj që nëse e sheni kerr pej largit, Po. për shembull që to krom mineren i she pej largit, që i ka katër raspu, krom. Kur po janë të zeza, man, po zhduken be. Po edhe për që shembull, metal unë- ta ka dallem shumë me... Qa ashtu? Për sa ta design. bënë, po menoj, unë në ma mote jem ka mas fillën të zeza. Ama me kalimin e kohës, po hupin be të zeza, as pe dina janë 21, as pe dina janë 19. Hej, Bajram. Bajram. Dude, Fidan. Fidan. Fal. Fidan Bajrami. Merci, my friend. Shumë faleminderit edhe një herë. Heq bruder. Ishte Respekt. super kënaqësi. Inshallah të ecë veç e mora. Edhe hajde vizitone se përveç që ish pika e djalit, edhe forët i kesh nivel tjetër. Me këto fjalë, me këto pamje superiore të përmbyllim videon edhe faleminderit për këtë ata që na kanë kthyer deri që tasht, e ata që ja kanë fut skip jo, aha. Edhe Thune menimin e ju, po më intereson a u kon zgjidhja më e mirë që e kum bo krom, a të zeza, a qa po menoni qysh po del. Shkruani çat ju bjen men, faleminderit krejtëve për përkrahjen edhe shihmi herën tjetër kismet.